Mjaltë me arra, receta që po i çmën të gjithë, ja si ta përdorni. Mjalti me arra janë dy ushqime që jo vetëm plotësojnë njëri tjetrin, por edhe japin vlera mjaft të rëndësishme për organizmin. Ky kombinim nuk kërkon një lloj specifik mjalti, për sa kohë që ai të jetë cilësor. Megjithatë, mjalti i gështenjës ofron nivele më të larta të antioksidantëve, të cilët japin gjithashtu edhe rezultate mjaft të mira për shëndetin. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Kombinimi i mjaltit me arra ka vlera vërtet të larta dhe të mrekullueshme për shëndetin. Në këtë video do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj nga konsumi i mjaltit me arra në mënyrë të përditshme në recetat tuaja ditore. Mjalti me arra do të ndihmojë dukshëm në uljen e tensionit të lartë të gjakut. Rekomandohet që të përdorni të paktën 100 gram arra, 100 gram mjalt për çdo 45 ditë me radhë. Sigurohuni që të keni furnizim të bollshëm të këtyre dy produkteve dhe të mbani mend se arrat kanë efekte të mira laksative. Mjalti me arra ndihmon gjithashtu edhe kundër anemisë dhe problemeve të pagjaksisë. Përzieni 500 gram mjalt, 500 gram arra të grira dhe lëngun e një limoni. Sipas preferencës mund të shtoni edhe 3 limona. Vendoseni masën në një enë qelçi. Merrni nga një lugë gjedhe 3 herë në ditë, gjysmë ore përpara vaktit. Mjalti me arra jep forcën e duhur sistemit tuaj imunitar. Mund të merrni sasi të barabarta të mjaltit me arra në përditshmërinë e recetave tuaja ditore. Shtoni copa limoni dhe thjesht mund ta kombinoni edhe me lëngun e limonit. Këtë recetë zakonisht mund ta përdorni me arra të njoma, por në vende të ndryshme përdoren edhe arra të pjekura. Piqni arrat në furrë në një temperaturë me 150 gradë për disa minuta. Shija e tyre e shumëfisht nuk do të jetë një zgjidhje jo vetëm për sistemin imunitar, por edhe për shëndetin tuaj në tërësi. Mjalti me arra gjithashtu bën mrekulli për gjallërinë tuaj fizike dhe atë shpirtërore. Në shumë vende kjo përzierje magjike përdoret gjithashtu edhe për dhënje energjie për aktivitete të ndryshme fizike, të cilat mund të quhen edhe si afrodiziak të rëndësishëm për vlerat tuaja të shëndetit. Në disa krahina të vendit, mjalti me arra kombinohet me kosin e ftohtë, sidomos me arrën e zënë në kushte shtëpie, që përdoret gjithashtu si një ëmbëlsues natyral i pasvendësueshëm ndaj produkteve të tjera. Mjalti me arra do të stimulojë prodhimin e testosteronit tek meshkujt dhe estrogjenit tek gjinia femërore. Mjalti me arra do të përmirësojë energjinë, qarkullimin e gjakut dhe do të forcojë trupin tuaj pas aktiviteteve të ndryshme fizike. Mjalti me arra është një recetë fantastike që mund të zhvendësojë prodhimin e mjekimeve farmaceutike. Ky kombinim do t'japë organizmit vitamina dhe minerale, të cilat janë të pasur me proteinë, yndyrna dhe karbohidrate të nevojshme. Mjalti me arra do të lehtësojë gjithashtu edhe dhimbjet tuaja të kokës. Ky kombinim do të lehtësojë dhimbjet e kokës, ndaj në vend që të merrni gjithashtu medikamente të ndryshme për përdorime të tilla, konsumoni 1 deri në 2 lugë gjedhë mjalt me arra çdo ditë në dietat tuaja ditore. Përfitimet që do të merrni në fund do të jenë vërtet fantastike në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij, duke e cilësuar mjaltin me arra si një përzgjedhje fantastike me veti të larta për shëndetin tuaj. Arrat janë ndër frutat më të shëndetshëm për njeriu. Mjekët rekomandojnë që të përfitoni nga vlerat e tyre dhe të keni pjesë të pasvendësueshme të vakteve tuaja ditore. Në fund, përfitimet që do të marrë organizmi juaj nga konsumi i mjaltit me arra në përditshmërinë e recetave tuaja mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë në ndihmë të vlerave të organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Ekspertët e Healthline cilësojnë mjaltin me arra si një zgjidhje të mirë fantastike për shkak të vetive të tij në mbrojtjen e imunitetit dhe parandalimin e komplikacioneve.
mjalti në kombinim me arrat mund të jetë një përzgjedhje shumë e rëndësishme për imunitetin tuaj, por arrat cilësohen gjithashtu si një ushqim i shëndetshëm për trurin tuaj. Acidet yndyrore omega-3 që gjenden me shumicë të arrat zhvillojnë gjithashtu edhe shëndetin tuaj të trurit, duke mbajtur larg komplikacionet e tij dhe duke u siguruar një mbrojtje më të mirë të aftësive të kujtesës dhe proceseve të tjera. Arrat janë një përzgjedhje shumë e mirë në luftën kundër problemeve të depresionit. Arrat përmbajnë proteina, vitamina, gjithashtu edhe elementë të tjerë ushqyes, të cilët mund t'i japin një mbrojtje më të mirë shëndetit tuaj të trurit dhe të parandalojnë gjithashtu komplikacionet e tij. Arrat përmbajnë proteina, vitamina, minerale të rëndësishme për mbrojtjen e organizmit tuaj dhe parandalimin e shqetësimeve. Ndaj, edhe vlerat që do t'i ofrojnë shëndetit do ta kthejnë atë në një prej produkteve më të mira ushqyese në drejtim të organizmit tuaj. Vitamina dhe mineralet që gjenden te arrat do të luajnë një rol të mirë parandalues kundër komplikacioneve të tyre. Arrat përmbajnë gjithashtu proteina, vitamina, yndyrna omega-3 dhe lektin, të cilat janë yndyrna të shëndetshme. Arrat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, folati dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë një sasi të konsiderueshme të vitaminës C, manganit, magnezit, fosforit dhe hekurit. Gjithashtu ato do t'japin yndyrna omega-3 dhe omega-6, shumë të rëndësishme këto për shëndetin tuaj në tërësi. Ekspertët Healthline i cilësojnë arrat si një përzgjedhje fantastike në rigjenerimin e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve. Ndaj, nëse doni të përfitoni në maksimum nga vlerat e këtij fruti, arrat duhet të jenë përzierja kryesore e dietës suaj. Arrat janë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese edhe në luftën kundër problemeve të kolesterolit. Shtimi i arrave në vaktet tuaja ditore do të jetë një ndihmë shumë e mirë për personat të cilët të vuajnë nga kolesteroli. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arrat, falë prezencës së acideve yndyrore omega-3, do të ulin gjithashtu nivelin e kolesterolit të keq në trupin tuaj. Arrat janë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Arrat cilësohen gjithashtu si një ushqyes shumë i mirë edhe për shëndetin tuaj të flokëve. Vaji i arrave përmban biotin, kalium, omega-3, 6 dhe 9. Këto elementë do të forcojnë folikulat e flokut dhe do të evitojnë gjithashtu edhe rënien e tij, duke përmirësuar edhe lehtësuar problemet e zbokthit. Arrat kanë veti të mira kundër mykut dhe mbajnë larg infeksionet. Shtimi i tyre në vaktet tuaja ditore do të përkthehet gjithashtu si një mbrojtje të vërtet ushqyese në dobi të vlerave të trupit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Arrat janë një ushqim shumë i mirë për lëkurën. Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyror, ndihmon në luftën kundër radikaleve të lira, stresit oksidativ dhe parandalimin e komplikacioneve. Ato reduktojnë rrullat në fytyrë dhe vaji i arrave ushqen lëkurën, zbartë rrafët e zinj poshtë syve dhe mund të jetë një përzgjedhje mjaft e mirë ushqyese në vaktet tuaja ditore. Ekspertët e Healthline cilësojnë arrat si një nga përzgjedhjet më të mira në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Shtimi i arrave në dietën tuaj ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë dhe për të mbajtur trupin tuaj në formë. Arrat janë të pasur me acid lineolik. Konsumi të paktën 75 gram arra në ditë mund të përmirësojë gjithashtu cilësinë e riprodhimit tuaj, duke mbajtur larg komplikacionet. Arrat janë të mira për shëndetin e kockave. Arrat i bëjnë shumë mirë shëndetit tuaj të kockave dhe mund të mbajnë larg komplikacionet e tyre. Marrja e arrave në përditshmërinë e dietës suaj mund të ofrojë një përmbajtje të lartë të omega-3, duke cilësuar ato si një nga përzgjedhjet më të mira në shëndetin e përgjithshëm dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Konsumi i arrave në mënyrë të rregullt brenda normës së rekomanduar ditore mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese për shëndetin e trupit dhe lehtësimin e komplikacioneve, citojnë ekspertët Healthline. Vëmendje:
Ju bëj me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.